Soria dhe lojtarë dhe deri diku Fati. Piesa 2 të fundit, ok, edhe Federata Shqiptare të Futbollit, se do ishte më mirë ishte FSHF që ne ta kuptojmë, sepse nëse vetë Armand Duka i ka bërë gjitha, ka zgjedhur trajnerin, ka qenë dhe më pas vetë trajner, ka qenë shumë tjera, pastaj kjo do ishte merita kryesore e tij me 100%. Gjithsesi unë them më qëndroj tek lojtarët dhe trajneri. Pjesa tjetër e këtyre vendosurave 1% shumë të ulët jap Fatit, sepse siç e tha dhe ju Fati mbështet më të mirin, por që ka qenë pjesë gjatë këtij rrugëtimi. Mirë. Shohim pak një slajd tjetër shumë interesant që në fakt ne kemi përzier vetëm disa nga ato, sepse në barometrin e të premtes janë diskutuar gjithsesi të gjitha. Shqipëria do të luajë nëse mundet regjia, lutem na e kaloni në këtë. Shqipëria do të luajë me Spanjën, Italinë dhe Kroacinë. Cila është skuadra më e vështirë për të përballur? Spanja 37.3%, Italia 29.4%, Kroacia 7.5%, nuk e di, janë 25.8% e të pyeturve, është një anketë me 1000 persona që është bërë. Shumë preferencat. Po këtu jo, është tamam preferenciale, s'më është se këtu. Mendon se është preferenciale apo janë realiste? Se neve edhe neve kështu kemi thënë. Po pse? Ekipi më i vështirë është Italia, e sa për dieni. Pse është Italia më i vështirë se Spanja? Absolutisht më i vështirë se Spanja. Kjo është vërtet po tu analizon se para punës një eveniment evropian botror është Italia. Mënyra se si Italia komportohet në fushë në evente të tilla, mënyra se si Italia mirë, ka shohin dhe performancën, ne të lutem, domethënë ka njerëz që shohin dhe performancën si janë tani, po mirë, të lutem. Italia ka bër ecurin le të themi kur ka pasur lojtarët më të dobët, ka bër ecurin më të mirë në çdo kompeticion. E kuptoj. Kur ka pasur pritshmëri të larta, Italia gjithmonë ka dështuar. Kështu që këtë radhë Italia është më e dobët nga gjitha dhe unë mendoj që është Italia. Tani kupto pa se njerëzit janë tifozë, kupton, nuk është se janë analist apo që e ndjekin apo sa. Pastaj kur e ka mundur dhe Maqedonia Italinë thon, se mos ka mundi më. Apo jo faton. Ata kanë fatonin, ne nuk e kemi. Ata kanë fatonin. E ka mundur dhe e ka ri mundur. Po pra. Un mendoj ndoshta do të duket e çuditshme, por un futem te ajo përqindja më e vogël, duke parë emrin, cilësinë, i kuptoj njerëzit që kanë shkuar sipas preferencave, sipas mendimit të tyre se kush është më i fortë apo kush do shkojë më larg në këtë kompeticion. Un e shoh më të rrezikshme Kroacinë, sepse Shqipëria do të jetë skajshmërisht e motivuar qoftë me Spanjën edhe me Italinë. Dua të jem gabim, por për mua Kroacia do të jetë kundërshtari më i vështirë. Kocke fort është dhe Kroacia, Osmeranda, nuk e njohin, mendon kaq mirë shqiptarët ekipin kroat e nën vlerësojnë apo nëse do të flasim hapur, Kroacia është nga ato tre ekipe në 10 vjeçarin e fundit ka ecurin më të mirë, edhe se Italia edhe se Spanja. Domethënë dolin vend tretë në botror, mos gapoj apo të katërt. Doli e dyta në botror, doli e treta, e dyta do ka qenë finaliste në 2018. Po, e para finalistë. Ky grupi jon nuk mund të quhesh grupi i ferrit, se është Shqipëria. Jo, se ne sa llogarit njëri fare atje, po pikërisht ata janë aty. Ne jemi përplotësuar kaçën atje, kupton, pavarësisht se ne kemi synimet tona. Por gjithë problemi është që Kroaci, Itali edhe Spanjë, mirë po ka një gjë, ata titujt botëror të Italisë nuk i ç'bën dot as Kroacia as Spanja. Ja, vërtet. Ato formën e mirë të Kroacisë që thot Ledjo në vitet e fundit. Titullin botëror që ke marr dikur nuk të jep një titull të ri vetëm për titull të avantazhon. Po ti jep emrin që jesh kontar e madh që tregon ti në fushë. Sepse Kroacia çado që të bëhet nuk mund të bëhet dot Itali. Po botrori tregon që edhe kontarët e mëdha dështojnë për Itali, nuk mund të bëhet Itali sepse Spanja, edhe Spanja e 10 viteve të fundit është diçka. Vërtet ka marr titull botror, vërtet ka marr titull evropian, se para një dekade apo më tepër nuk kishte kjo Spanjë, por gjithsesi Itali dhe Gjermani e Brazil nuk bëhesh dot. Mirë, me të njëjtën renditje janë edhe kush del në vend parë, 33 Spanja, 31.8 Italia, 9.5 mendojnë se në vend të parë del Shqipëria, 6.9 Kroacia. Janë edhe optimistë. Se s'kanë qatë vungri e zërë në një një. U mendoj që nuk e dija është bërë që kualifikohemi apo jo, sepse ku delë vënd parë të jetë gjë, po ne na intereson që t'jemi... Po dole vënd parë automatikisht e i kualifikohemi. Mirë, Enrico, kishe diçka për këtë 9.5% që mendonë si unë, jo? Kushe 9.5%? Ata që mendojnë që Shqipëria. Unë nuk e kam menduar për vete dhe unë nuk e kam menduar që kualifikohet, që që me parimet e mija dhe me atë që kam parashikuar më regu. Vëndi par me kualifikimin e, unë kam mendimi që ka mendimi që Shqipëria ka shanset e veta, por me gjitha të, unë të garantoj një gjë që një skuadrë ne në gjurë në këshu popullore të ta kafshojmë.
Mirë, shumë interesant është edhe slajdi tjetër, nëse kombëtarja dele fundit, pra eliminohet nga kampionati europian, a mund të quhet sukses thjesht se pjesë